Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Këngëtarja e mirë njohur Fifi është një nga artistet që merr vëmendje me postimet e saj. Së fundmi ajo është mjaft e angazhuar me mbrëmje e koncerte duke qënë se jemi në fillim të sezonit. Por së fundmi ajo ka marrë mjaft vëmendje gjatë performancës së saj ku në një moment ka bërë një veprim mjaft prekës. Ndërkohë që po performonte ajo e përqafon një fanse të saj e cila po vuante nga sëmundja e kancerit. Në atë momente, artistja e hoqi parukën që po mbante në kokë në mbështetje të vajzës që të mos ndihej keq nga gjendja e saj.